Flash në Top Albania Radio. Informacionet kryesore të ditës. Unë jam Anibame, këto janë lajmet e orës 16. Bllokohet kufiri me Serbinë prej mëngjesit në pikën kufitare të Merdares, janë duke pritur rreth 60 kamion për të hyrë në Kosovë. Vargu i mjeteve të transportit nuk është shumë i gjatë, se siç thanë shoferët, shumë nga ata që mësuan lajmin se nuk u lejohet hyrja në Kosovë, u ndalën në parkingje dhe pika të karburanteve. Radhët në kufi u shtuan pasi qeveria e Kosovës bëri të ditur se janë shtrënguar kontrollet kufitare me Serbinë. Kryeministri Albin Kurti deklaroi se synimi është siguria dhe shtoi se siguria fillon te kufit. Për arsye të sigurisë, si hapi menjëhershëm dhe i domosdoshëm, janë shtrënguar kontrollet kufitare me Serbinë, duke kufizuar qarkullimin dhe duke shtuar kontrollet e automjeteve që vijnë nga Serbia, sidomos ato transportuese. Sot në mëngjes, kryeministri Kurti mblodhi Këshillin e Sigurisë Kombëtare pas zhvillimeve që kulmuan me atë që Prishtina i quan rrëmbim të tre policëve kufitar nga Serbia në territorin e Kosovës. Pas mbledhjes, ministri i Brendshëm Xhelal Zveçla tha: "Kidnapimi i ndodhur ditën e djeshme është zhvilluar sipas një plani të planifikuar nga njësiti special antiterror, siç njihet atje saj, dhe njësiti special i ushtrisë së Serbisë Kobra në zonën kufitare Bare Tresov, në komunën e Lepsavicit." Albin Kurti bëri thirrje faktorit ndërkombëtar për të dënuar veprimet e Serbisë, duke thënë se heshtja e tyre nuk i kontribon shtensionimit të situatës. Heshtja e tyre besoj që nuk i kontribon as deeskalimit, as hetimit, as drejtësisë. Nuk ka kuptim që për një ngjarje në territorin e Kosovës, e dihet që Kosova është shtet me sipërfaqe relativisht vogël, as të nesërmën të mos kemi kurfar deklaratë zyrtare. Shtetasve të Kosovës, kryeministri Albin Kurti u kërkoi të shmangin kalimin në Serbi. Me Jetish Jasharin, që është udhëheqës i zyrës ndërlidhëse të Kosovës në Beograd, jemi në kontakt për të bërë vizita në burgjet ku po mbahen policët tonë, por bëhet fjalë edhe për qytetarë të tjerë të ndaluar në Serbi, të cilët gjithashtu i viziton shefi i zyrës ndërlidhëse të Kosovës në Beograd. Bashkimi Evropian përsërit se ndaj Kosovës nuk janë vendosur sanksione apo masa kufizuese për të cilat duhet të respektohen korniza dhe procedura e caktuar në Bashkimin Evropian, por është fjala vetëm për masa dhe instrumente të përkohshme për të dëshmuar se Unioni është serioz në përpjekjet për të ulur tensionet. Këtë e theksoi sot zëdhënësi Peter Shtanu. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić i bën kërkesë Quintit që të bëhet gjithçka që sipas tij Albin Kurti të mos nisë një luftë re në Ballkan. Një ditë më para i akuzoi Kurtin se me çdo kusht dëshiron të shkaktojë luftë dhe konflikte. Për tre efektivat e policisë Kosovës sot reagoi kryeministri Rama, i cili shkruan: "1. Me sa duket, KFOR-i nuk do të dalë me konkluzione publike për vendodhjen e tre policëve të Kosovës. 2. Pavarësisht pretendimeve të ndryshme për vendodhjen, ata duhet të kthehen sa më parë në shtëpi. Dhe 3. Qysh dje ne jemi 100% të fokusuar tek lirimi i tyre." Në postimin në rrjetet sociale, kryeministri Rama shton se nuk ka asnjë paralele mes tre policëve dhe personit me precedent kriminal të arrestuar nga policia e Kosovës në veri. Sipas tij, deeskalimi mbetet prioriteti prioriteteve dhe pikat e vendosura nga Bashkësia Euroatlantike duhen përmbushur një orë më parë, shkruan Rama. Rasti i tre policëve kufitar të Kosovës, presidenti i Republikës Bajram Bega e cilsoi akt të rënd provokativ për destabilizimin e Kosovës dhe të rajonit, ndërsa i bëri thirrje Serbisë për lirimin e tyre. Bega i veçoi rëndësinë që palët të rikthehen në tryezën e dialogut dhe theksoi se koordinimi mes Shteteve të Bashkuara dhe Bashkimit Evropian është shumë i rëndësishëm. Kuvendi i Shqipërisë u përfshi në debate për tensionet në veri të Kosovës, deputeti demokrat Aslan Dogjani. Po çse do të jetë nevoja për të marrë armët, për të shkuar, për të luftuar për Shqipërinë dhe për Kosovën? Po, unë jam i pari që i marrë armët. Dhe ne kuksianët i kemi marrë armët gjatë luftës për qlirimin e Kosovës, ku janë vrarë disa të ri kuksianë për qlirimin e Kosovës. Sali Berisha përsëriti akuzat për ndërhyrje të kryeministrit në punët e Kosovës. Paraqitja që ai bëri projektit të asociacionit ishte ndërhyrja më brutale në çështjen më delikate në punë të brendshme të Kosovës, në një akt antikombëtar, antishqiptar. Berishës ju përgjigj Erion Braça. Po nëse duhet kishte një vend që duhet ta shpallte Sali Berishën non grata, ai duhet ishte Kosova. Dhe vetëm për këtë akt, për asnjë gjë tjetër, vetëm për këtë akt, për thyerjen e embargos përkundrejt Serbisë Milosheviçit. Për qëndrimin e Tiranës zyrtare lidhur me çfarë po ndodh në Kosovë, foli kryediplomatja Olta Xhaçka.
Për ne Kosova është një prioritet kombëtar që udhëheq çdo veprim dhe çdo aksion në politikën tonë të jashtme. Po kjo nuk do të thotë që ne të mbështesim 100% dhe në mënyrë të pakushtëzuar qeverinë e Kosovës në çdo hap që ajo bën, edhe kur jemi të bindur që ajo që po bën është një gabim me pasoja mjaft të rënda për Kosovën. Kjo nuk do të ishte mbështetje për Kosovën, kjo do të ishte e papërgjegjshme dhe le të bërtasin sa të duan analistët dhe kinse patriotët e politikës dhe të rrjeteve sociale. Kjo nuk ka për të ndodhur kurrë. Deputetëve të opozitës dhe shqetësimeve të tyre ju përgjigjta Oland Balla, kryetari i grupit parlamentar socialist, u vuri në dukje se bëjnë sikur interesojnë për Kosovën, kur nuk ja duan të mirën asaj dhe thjesht përpiqen ta përdorin për konsum politik. Balla u shpreh se nën qeverisjen e Partisë Socialiste Shqipëria do jetë gjithmonë në krah të Kosovës, por duke ndjekur linjën e ndërkombëtarëve, pasi pata nuk do të kishte Kosovë. Lajmet në internet në adresën www.topalbaniaradio.com. Sezoni i veror nga sot dhe deri më 15 shtator gjatë fundjavave dhe ditëve të festave do të ketë kufizime për të gjitha kategoritë e mjeteve rrugore në qarkullim. Policia e shtetit thotë se kufizimet zbatohen në kuadër të masave të ndërmarra për mbarvajtjen e sezonit turistik 2023, si dhe për monitorim në qarkullimit rrugor drejt zonave bregdetare dhe turistike, kjo me qëllim krimin e lehtësirave për lëvizjen e qytetarëve, si dhe të shtetasve të huaj që zgjedhin vendin tonë. Ambasadori amerikan në largim Yuri Kim merr një detyrë të re. Në Departamentin e Shtetit në Washington do të mbajë postin e zëvendës ndihmës sekretares për çështjet europiane derisa të konfirmohet Jim O'Brien. Aktualisht ai është i ngarkuar me sanksionet ndaj individëve që cënojnë politikat e sigurisë kombëtare amerikane në botë. Zyrtarisht Kim e merr detyrën e re më 10 korrik, ndërsa në Shqipëri do të zëvendësohet nga David J. Kostelancik. Lajme nga bota. Rusia nisi një tjetër seri sulme sharore në rajonin Dnipropetrovsk të Ukrainës, ndërsa alarmi për sulme ajror u aktivizua në të gjithë vendin. Raketat ruse goditën dy objekte industriale duke shkaktuar dëme të konsiderueshme. Një person u plagos. Autoritetet shpallën një alarm për sulme ajror. Ndërsa informacioni mbi përparimin e kundërofensivës së Ukrainës mbetet i kufizuar, shefi NATO-s Jens Stoltenberg tha se ndihma ushtarake që anëtarët e NATO-s i kanë dhënë Ukrainës po tregon ndikimin e saj në fushë betejë. Stoltenberg foli për gazetarët në Bruksel përpara një takimi dyditor të ministrave të mbrojtjes. Shkencëtarët krijojnë embrione sintetike njerëzore duke përdorur qeliza staminale. Për këtë lëvizje ekspertët thonë se mund të sigurojë një pasqyrë të shkaqeve të abortit spontan dhe aspekteve unike të zhvillimit njerëzor. Britanika The Guardian raporton se kjo u diskutua në një takim vjetor të shoqatës ndërkombëtare për qelizat staminale. Strukturat përmbajnë qeliza që zakonisht zhvillohen për të formuar placentën, por dhe vetë embrionin. Parashikimi i motit. Për sot vendi ynë do ndikohet nga kushte atmosferike të paqëndrueshme me brendësira mesatare dhe të dendura në të gjithë territorin, si dhe nuk mungojnë intervalet e erëpashershme dhe afatshkurtra me diell. Brendësirat shoqërohen me rreshtje shiu. Sa i përket temperaturave variojnë nga 14 në 30 gradë Celsius. Këtu kemi përfunduar, miru dhe gjoshin edicionin e orës 17. Kjo është Top Albania Radio. Lajmet në internet në adresën www.topalbaniaradio.com. Çfarë bën sot me 25 lekë? Asgjë. Çfarë mund të bësh? Siguron shtëpinë. Po tallesh ti? Si i siguron?